Ai sot kam knasin t'ju jap një lajm të mirë të gjithë pensionistëve, duke filluar nga ky muaj, pra muaji tetor 2024, do të rrisim për 20% të gjitha pensionet civile. Pensioni bazik i moshës, pensioni kontribut pagues i plot dhe parcial, pensioni aftësisë kufizuar për fëmijë dhe për të rritur, pensioni për personat e verbër, pensioni për personat paraplegjik dhe tetraplegjik, pensioni familjar, pensioni invalidor i punës dhe pensioni parakoshëm për punëtorët e tregut. Ndërkaq, nga muaji janar i vitit 2025, pra për më pak se 3 muaj, do të rriten për 20% pensionet e përcaktuara me ligjin për kategoritë e luftës, përkatësisht familjet e dëshmorëve, invalidëve, veteranëve, pjesëtarëve të ushtrisë shëndetësore të Kosovës, viktimave të dhunës seksuale të luftës, viktimave civile dhe familjeve të tyre.